Prokuroria e Posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ka kërkuar 4 vite e 6 muaj burg për ish-kryebashkiakun Safet Gjici dhe 1 vit e 6 muaj burg për Alma Kaçajn. Në përfundim të hetimit, SPAK ka lexuar këtë të premte pretencën për dy të pandehurit Safet Gjici, për akuzën e korrupsionit pasiv dhe Alma Kaçaj, gjithashtu për korrupsionit aktiv. Si ish-kryebashkiaku Gjici, ashtu edhe Alma kanë kërkuar gjykim të shkurtuar, kërkesë e pranuar dhe nga gjykata. Nëse gjithko pranon kërkesën e SPAK, Gjici do të vuaj 3 vite burg, ndërsa Kaçaj 1 vit. Gjatë leximit të pretencës, SPAK ka kërkuar po ashtu që Gjici të hiqet e drejta për të ushtruar funksione publike për 5 vite. Sa kaq, për Alma Kaçajn, SPAK ka kërkuar dënim me burg 1 vit e 6 muaj, që me gjykim të shkurtuar konvertohet në 1 vit burg. Ish-kryebashkiaku i Kuksit u arrestua më 24 qershor me urdhër të SPAK. Hetimi ndaj Gjicit nisi në 16 qershor, pas një videoje kompromentuese të publikuar në rrjetet sociale.